Nëse vjojnë reshjet e shiu dhe i qytetarët du të korsejnë energjin elektrike, si që ka ndodhë gjatë shtatorit, faturimi me të shmime dhe shtrejnë për familjarët që shpenzojnë bit 800 kW për orë në muaj, që pritë të aplikojnë në të torë, mund të mos e të nevoj shumë asë për në nëntorin. Kemi pasur reshje që kanë shtuar, edhe pse jo në mënyrë të konsiderushme, po kanë shtuar kuotat në hidrocentrale dhe posashërish në fjerës ku është edhe burimi kresor i prodhimit energjisë, Dhe elementi dytë është një trend kursimi që ka bërë që nevoja për energji të jetë shumë më e ullët se sa parashikimi. Dhe duke qënë se nevoja është më ullët se parashikimi, atë e ne këtë nevoj mund vazhdojmë ta përbalojmë. Në muajnë në nëntorë do të vendoset fasha duke pasur parasysh parametrat. Shemë e kursimit për Ministri Rama tha se do të anis nga vetja dhe administrata, ku do të vendoset edhe administrator për planin e kursimit dhe energjis. Administrata duhet t'i parapri me forcën e shëmbullit gjithë këti uh, gjithë këti uh, dimri kaq uh, kërcënus. Ne kemi një plan kursimi dhe po të vini në Krye Ministri do shikoni që nuk ndryqohet godina si që ndryqohet më parë. Nga anë tjetër, dhe po e si edhe tjeshtë i shumë mund të të të, të përdiqë me stu, por në të gjitha institucionet dhe të vendosë një administratori energjisë, të gjitha institucionetve i është vërë një target për kursimin dhe i në 15%. Gjatë një komunikimi online me qydetarët, pjotjes nëse Shqipria ka mjaftoj shumë burime ujore për të siguruar energjin elektrike, rama ju përgjith për. Shqipria me kapacitetet produse që ka sot edhe si tiket plot e përplot me u hidrocentralet, nuk prodhon më shumë se sa 75% në maksimumin e vetë të nevojave të saj. Nga kjo muaj hu në fuqi paga arritur minimale 34.000 lek, indekson me 6% pensionet, dëfishot ndima ekonomike për nënat kryofamilare me 2 fëmi, dëfishot ndima ekonomike për të mëshuarit me 65 vjeqë dhe me shtetja për personat me aftësit të kufizuar. Paga e këti muaj administrata policia shteti dhe burgjet garda Republikës por edhe zjarëfikësit, do e marrin të ndryshuar pas vendimit të qeverisë për të rritur sipas kategorive. Për zjarfiksit mjekët e infermierët dhe mesuesit kërministri Rama, premtoj të ketë një tjetë rritje dhe në muajnë janar.